Përmendim Ronaldo në kampionatin italian, surpriza e këtij viti është padyshim Napoli, që duke se do ta ketë ndoshta edhe më të lehtë se po mund ta kisha imagjinuar për të shkuar deri në fund kampionati, duke parë paraqitjet shumë të mira, ka vetëm një humbje për gjatë gjithë sezonit dhe mundi Juventusin 5-1, por ç'ke kjo që ndodhi? Kanë që të premten tifozët e Juventusit nuk hapin telefonin. Ju paske ndodhur dhe Juve, në fakt se mora një shok më tepër për ta uruar se kishte pasur një dasëm, e nuk e di, nuk e hapi. I prej mesaj që më pas i rekuperoj ato rezultati, pas 30 vitesh Juventus pëson 5 gola, kishte 30 vitesh që nuk pëson të 5 gola në një ndeshje. Dhe të mendosh që vinte me 8 fitore radhazi, skuadra Juventusit. Po, nuk shkoj mirë në këtë ndeshje, ishte Juventus i dobët, e në vlerësoj kundështarin, ishte Napoli mirë. Në fakt, Napoli ka dhe një loj strategie si skuadrë duke parë se nuk ka që nga ato ekipet elitare në kampionatin anglez, duke a dërguar presionin kundështari. Dhe në konferencat për shtyp, trajneri Spalletti mundohet të largonte sa më tepër presionin nga skuadra e tij duke ja kaluar atë Juventusit, në pas në deklaratat në distancë edhe me Allegri. Juventusi i këtij sezoni ishte jashtë forme, nuk ishte Juventusin që ne kemi parë, pavarësisht se mërziten të gjithë tifozët e Milanit, të Interit apo ndoshta edhe ata të pak të Napolit, por Juventusi ka bërë ligjin në këtë dekadë në kampionatin italian dhe kjo duhet pranuar, pavarësisht se tifozët kryesisht ata në vendin tonë do përmendin gjyqtarët, por nuk na takon neve faktet, shifrat, statistika, gjithçka flet që Juventusi ka dominuar plotësisht dekadën e fundit të futbollit italian, por në këtë sezon është një skuadër, ka pasur shumë luatje, ka pasur shumë probleme me një bord drejtues i gjithë i dorëhequr, i larguar për shkak të problemeve financiare që ka pasur dhe skuadra e përfshir madje në disa skandale. Ndaj e ka pasur të vështirë rikuperimin, vinte me 8 ndeshje të fituar radhazi me 24 pikë që arritën ta dërgonin Juventusin deri në vendin e tretë. Ky ishte një shuplak nga Napoli për ta kthyer me këmbë në tokë skuadrën Barlezi, për t'i treguar se kampionati nuk do të tolerohet nga ana e napoletanëve. Ka një formë shumë të mirë, një Osimhen, një lojtar vërtet në formë, Kvaratskhelia, sulmuesi Gjorgjan i krau të majt, po ashtu një grup i mirë mund të themi, madje dhe me një gol të ardhur nga Rahmani, mbrojtësi shqiptar, një gol shumë i bukur në fakt, pra tregon që gjithë skuadra është në super formë, nga mbrojtja, nga porta drejt sulmit, në një Juventus me shumë probleme, një Juventus që është i amortizuar gjatë këtij sezoni.